Veni i bukur për zotë, Kosova e Drenica. E plako Drenica, veni i bukur, a. Njerëz të mirë, punëtor, të vyshëm. Do të m'ja dhonë dorën, a. Trima. Trima të fort. Që çfarë gjelbërimi, çfarë veni i bukur plako. Edhe kjo është një farë pjesë e rëndësishme e Kosovës. A? Me krahasu me Dukagjinin, edhe kjo ka atë rëndësinë, ca rrash mirë, që ca kodra, ca male, Lila, Lila Palas, Solma, Solla Dosma, dhe plako. Tash edhe ca kilometra na kanë mbetur deri në Skenderaj City. After that we are going to Mitrovica City. Ven i mirë gjelbrim gjithanej. Nuk pasa shumë mbeturina këndej pari. Kjo shumë e rëndësi. Kjo tregon kulturë të lartë vetëdijësimi. Lagja Gashani, Lagja Istogu, Skenderaj. Check!